și am bisam așum, pe me, pe me, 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 me fitru tha, pe të Tirana dhe milju amit. Po e mai mena i Zisani, këm ka thonë tha, që ta shku në Tanzani, që të herë ku të shkoni në Tanzani, kur më më zbërani për Zvica. Tash, kja si që dhe Zvica, si e të në tanda Evropës është një... E kjallë, tash, kur më më i kontrolë. Edhe një tajtë në kanë zonë, një tajtë në kanë zonë të bashkarëtarë Milano. Ata ne kanë shu shumë mali, më nuk o dashtën po shumë dokumentacion. E kështu që nuk kem pas shumë probleme, dhe më në... Pse qantat nuk hin më në aeroport, kalojnë vetëm tranzit. Po, po. Edhe ku kanë arë Shqipënia, atër kem pas më shtetjene Shqipënës me në një mune drejtim. Po, keni pasu nga një rrë probleme në Shqipënë? Po, kem pas një bashkëtëtar dhe për vidit e ndërë e quj, atë e paten zonë, edhe paten shumë, po e kanë evidentu si ka hin, si kontrabandist i ardhe. Edhe e paten arrestu, mas lurë të kamerë dikohë në burgë në Tiranë. Disa mui ka nëjë në bërgë në Tiranë, duke në vitin 2000-2001. E pa nëjë në bërgë se e ka në evidentu nëte, të jetë nëntën, se ka një një në arma, të rrëgurat, si e të njëherë Shqipëni janë i kjo kënë lista, kështu që ka ka vujtë bukë shumë në bërgë në Shqipëni për transportimin në arma. Dhe ajo është situacionë personë juaj, një riu juaj, një organizimi. Për këtë organizim, që, dhe mon, koordinatori, kërësorë kënë marën të volanë, kërëtari fondit dhe një afet. Në një mënyrë se i tjetën gjithë kemë raportu... Shëbarë, kërëtari fondit. Po, Shëbarë dhe kanat. Në gjithë kemë raportu të Muharremi. Dhe mon, Muharremi e ka ditë këtë që kanë ka banë. Unë e kom pas koordinimi më biletat, kohët, njërëst, njërën, se kohët shumë zërë kanë jemi kombinu më dhe. E kem pas një minë gjithë të në bashkëtetarë që shesin bileta, gjithë më në dispozicion me në një mujë me gjithë rrugëte, sa ma shpejta, sa ma të njëra matë. Po pas taj si bëj, pra si u koordinua atju me shtabin e përzilëshëm që e përmendur. Me këtë atët kontakt ku s'pari e u afruat që ju të dëmi, të dini edhe pa i si e dhe atë, pasi që keni pru, sielur disa edhe dhe radio vidje, gjithë ka kjela, gjithë ka kjela. Në qashtin e parëve, financave, e kryke, Remi Marem Dovlani ka këtu Jashar Sali. Jashar e kënë kretari fondë, dhe një efekt. Jeju që i ka koordinue, pa thëmë koordinue, në Tiranë e kënë Gjavit Haliti. Gjaviti e kënë me organet e Shqipërisë edhe me bankën nëmi. Po këta gjithmonë kanë pas një farë rivaliteti. Po, kanë pas një farë rivaliteti, pas të gushëm. Gjithë kanë punu për Levizje, së Shqiptarë. Levizje ka pas ato degzimet të mërëndshme. Ibrahim Kënendi, Zori Taliti dhe... Azem Sylla ishë atërë komandanti për qeshëm, edhe shumitin e kohës ose në Zvicër ose në Tiranë, ose në bashkëpunim, po... Me thëmë drejtën, unë nuk e kom koordinu shumë punën me këta njerës. Përveç Gjavitin a ka një mumbi të hekë për aeroportit. Nuk kemi pas shumë koordinim se këta kanë hezitu blemi në armëve të këti kalibë, nuk e di pse. Gjithmonë në kanë kritiku pse për hargjojnë paret me blej armë, kështu se na mundu i blej diku tjetër, ma lirë, ma mirë. Edhe unë e kom hongë atë fore për një 6 mund. Në mëhënë se të shakta pa dinë, edhe njën ma meqe me dinë. Kështu që mas një kohë e kom pasë që ka nuk kanë mundësi me blej, kur gjohë kuhën. Kështu që unë e kom fillu atër me Marremin, në mështetin një asharit, i kem dhe sa kem mujtë arme, dhe në atë masë sa një kohë që atë bombardimeve kem mush një aeroplan plët me arme dhe kem pupemri. Një aeroplan plët. Nga kjo të bëndi, pështetë në pështetë në njëma humanitarë. I bje që ju keni sielu shumicën arme dhe për usetën në... Se Amerike, jo une, po na, në mërë na, në bashkëpunim. Vetëm se në aeroplanin, dyher që kem marrë në aeroplan, e kom pru mërë, unë e jam konë në aeroplan. Koordinimin e aeroplanit të fliturimit është një gjerë që në kanë mund të për shumë edhe me batalionin Atlantikut edhe me transportimin e armë. Gjithë ponë që kem marrë në aeroplan dhe veçanë për në pru këtu, është një bashkëtëtarë Troponian në regjini Saleza, ajna ka koordinim gjithë ponë, ajna ka marrë aeroplan, ajna ka gjithë ku i marrë, ka marrë lejë për fliturim me agjensit, ajna ka koordinuë, gjithë punën për në kru në Arkant, edhe për vëllëtarët Atlantik, edhe për transportimin në Arkant. Me Arkant dhe qanë të shpjala. Sa ka kushtuar rezultë kjo njësë këndërmari? Po, një Arkant, nga kushtoj këta $300,000, 270,000, sa të dhe me paru rrugën të thyse.
edhe për batalionin atlantikut që i kemë provu edhe për bardhin e armëve. Bardhin e armëve e kanë përgatit gjithë tjertë, grumbullimin e armëve dhe në Arkan, po me transportu e prej New York-i që jemi njëse dhe në Tiran, unë e kom dash madhën, nuk kom dash një resiku dikon tjetër, me provu e remi gjithë e në kom gacem, po unë e kom dhënë këtë punë e marrën, përse dhe nuk kom menu që mua të ndohë. Dhe kur vinë armët në Shqipëri, si i shpëndonit ju ato të pjestarët e UÇK-s, të ata që donin të luftonin, dhe sa thoni se s'keni se një koordinuar që pas edhe me Zavitalitin dhe të tjerët që janë parasitë me më shtabit përzishu. Po, ka pas një marveshit pashkryume që i thoni. Une, për këto armë që i kemë pru me 1, 2, 5, 3, 6, gjithmonë ka pas në marveshit, ku po shkuen, cilën zonë po shkuen, grindje, këj mura e si mura, për shemë, e këri dërguar kërës... Mas pak të kanë shku në vatë, mas pak të kanë shku në vatë, mas shumë në vatë në drejitë që në duka gjenë, e në vatë kanë shku mas pak. Dëmët pushë bile që kemë pasmi që në vatë këj patë në zonë që në nga këj zishë ka vojë me to, gjatë lukës që ka patë në zonë në vatë të Shqipëni, së si lanë kur në shku në vatë. Përpo që në kru për Macedoni në rrugë të veçanë, edhe shumica kanë shku ose në duka gjenë ose në drejitë. Kontingentin, dy kontingentet e mëlaja, së në mështë njërin shumë të mëlaj, që e kemë bo, a kemë pru une personalisht me kamionat dhe i kokës. E ja kemë dëzu atër e shplakin, të shumë gjelatin, gjelatin gosh. Mohën, plaki ka marrën, edhe jërë shpërdan në gjitha zonat, ka nërë një pjesë për duka gjinit, ka sa të pru më shumë, pru 140 push mëlaja, dhe disa shumë në koshare, disa në pashtre, ku shpërndan. Se u me edhe një afan, edhe mëlice. Përshkruan edhe në libër disa momente kur edhe ka ndërën, pra edhe ajo prita e fankese e djetorit, kur e vran disa nga pjestarët të UÇK-së, se përkallonin kufiri, kjo ndodhi kur u blokua shumë kufiri nga forcat sërbe, pasi që u bë edhe ajo zona ku u dëbuan edhe civilet, keni pasur edhe rastet të tjera kur pra, ka dështuar? Po, si është rast shumë interesant se kur bashku njëherë Talbot, zarin sekretari në shtetit në nërësi një ose dikur. Stroke Talbot. Ja kanë tregu një pusht madhe, i kanë thonë që Amerika për një manë. Një njën e për këtë një pushtve që i kanë thonë se edhe ndoket mëjnë krasin që i ka pas dy pushtve veti, kur bra atër një në armë bëtor. Njëherë tjetër, kofi në shishman në boks, i kanë thonë dy ndoket. Nuk i di njumë nga caksesh, po sërët gjithsejt i kanë me prita, me vrasi, i kanë zonë një 6 pusht noja, i 50 kalimës, e gjithmonë e kanë përdojë si propagandë se Amerika për një mënë këtë, nuk është kone vërtit. Amerika nuk kanë hape nguë, po nuk në kanë imonë. Nga i kemë një mu veti. Unë këtë formullë ja u thëmë edhe këtë njerëz e përqetë. Amerika si për nguanë, kryni ju punë, që ose të nëjë ka bëmbove, këtë ka një fatë. Ju keni shprehur edhe në intervista që keni bënë me gazetarën për librin, ajo çfarë ju ka preokupuar, duke qenë se në UÇK pra një pjesë e saj vini nga Lëvizja Popullore e Kosovës, që ishin marksist-leninist, pra komunist, dhe në anën tjetër ne në masë jemi popullat me religion musliman, dhe keni pasur dilema se si bëhet ky balans duke qenë Amerika, pra ju nga Amerika me dy shtetësi, ndimohet një grup komunist, si t'i shpjegohet autoriteteve amerikane. Shumë e komplikume. Shumë e komplikume se Lëvizja nuk dojke me majtë monopolin në luftën. Pra ta e njërë kërë shetë që kërë një veçanë, që kërë një vetëm e prori lartë një që kërë, që kërë një vizionar. Ka dashë që gjithë shqiptarë në hinë luftë, gjithë me pashpunu. Nuk e ka pa luftën si tash për shumë, kërë këthejnë e mra pa analizare, di se ta shumica këtyre njerëzve nuk kanë lëftu për linja në tëllë, kanë lëftu për më ndru pushtetit. Një hekësër, në harë vetë në pushtetit. Unë të ashe analizoj, se unë nga të luftë kom me mund se nuk kanë shumë të nëshëm, s'kanë shkollë, jenë naiv, jenë një randë, nuk dhimë ma mirë. Po të ashe kom kuptu se naiv jenë gollunë, jo ata, ata e kanë ditë që ka dojnë. Ata e kanë ditë se dojnë marë monopolin një shtabin, monopolin një luftën, monopolin një organizimin, që që një talë me tafën, e marrin monopolin edhe një pushtetin edhe e kupurin popullin e vete, e shëndrojnë okupatorin e hekin.